Okay. Όχι, τηδοφόνη. Που είσαι να τσιόν κατά την εκτόρ. Κούσου και. Ε, άπε, μην μπρώμα, μην μπρώμα. Όπα. Μυρτίτα τσουνά. Μην μπρώμα, ζωνιού, μην μπρώμα. Είναι ουνια μία. Σα δε χαρακτηριστήκε μία. Μία. Α, per këngëtare besoj. Po, se ke zëri si Luana. O, fix. Iku, kjo magjia. Hajde lart. Po, kemi. Ja dhe tërsi. Po, bre. Banorë e ti këtu? Jo, jam këtu banorë. Po, që të duhet ti njerë? A, për qunat. Për audicione. A, për qunat. Qunat. Qkemi të shumë. Qkemi të shumë. Nuk nga pëlqeu ajo e qeshura, me thëmë drejtën. Shumë keqe. E pas kem bledhur, e pas kem bledhur veten nga ere fundit që të laj, e? A më ta shi dhe ti më ka. Para shumë Valentinit su. Se për veshë i mandë. Desha ta kodrën e wireless, se pas taj. Na, që mandë me atë? Prap me atë kodrën e wireless. Qa e në të shenja? Desha ta kodrën e wireless, se pas taj tashun. Nuk bëhet, për kodin e wirelessit nuk bëhet. Jo atë se jo, jo, fare në bot. Shë fun. U, që ka? Si janë kami? E ti si janë, ka në qëtë si janë. Ka në flera. Të gënjem. Ka ta rrisi lullë e balkon. Edhe ke rrëma 200 eshet e kami. Edhe që ka të rrisi lullë e balkon. Qëtë si janë. Kami, do të shko se ta në lërë. Kami, do të shko se ta në lërë. Ik tani shiko hallin. Hajde mia, hajde. Ja, duhet të na shpëtua. Morticia Adams, ciao. Aty rrit e parkingu.